Pra, do t'i bashkojni ju... As mështes kandidat në i forës të politike. Në rrasë e vendimi i gjukatës, fletë në favor të Zotit Berisha. Ju do t'i bashkojni grupimi të Zotit Berisha për ta ndjekur rrugtimin opozitar bashk? Më falë, nëse unë them që ka një parti demokratike, mu nuk më... Për momentin, pra ju do të minja të ligjoren? Në momentin që flasim, në praktë të zgjedhjeve lokale, unë për mua është ka një parti demokratike. Në të kundër, nëse mendojmë që ka dy parti apo dy forca politike që do kandidojnë... Le të dy grupime brenda një partie. Unë jam pjesë e partisë demokratike. Dhe nëse vendimi del, asë nuk më tërëson farës nga del, për një afat, për një qëndrim, apo për një pozicion të partisë demokratike afat gjatë, më intereson. Por, në moment që flasim, mjafton që të mbyllët kjo sagë dhe të japim një herë mirë atë që unë do pranoja të isha pjesë e kësaj partie dhe do vazhdetim kësaj force. Dhe do nuk ta kundërshtoj. Nuk më intereson fare. Le të them, jo po është vendimi i Ramës, Rama më pengon këtë, ne më pa majnë peng njëri tjetrin. Pse se kuptojmë këtë? Ç'lidhje ka Rama këtu? Hajde të ulemi, ashtu siç ishim bashkë, sepse ne kemi kandiduar të bësh fushat, është përgjithësi. Dhe ne kemi marrë nga 10.000 vota. Dhe nuk është komode që unë të gjykot një deputet apo një pjesë e grupit parlamentar apo një pjesë e grupit partisë demokratike si pjesë pakice, si pjesë që nuk i ka shpresë, si pjesë që është e dështuar.